Sachen sehen. Edhe Mariana e mori me shumë qef kjo. E shprodhi nga telefonata fundit me Dajna. Dakor, më këto. Më vjen shumë mirë. Në një dhe që ndodhen, si ndalonin dot, po pakën, qëfar mund bëjmë, dhe bëjmë dhe në fund me shumë përkushtim. Edhe me shumë vendosmëri. Jo, mos kanë, mos të lotë, të flasë që frimë dhe të që të njerë ishë. Po të bërkin, ti ku shë shë? Jo, shë ke nipi. Nipi. Nipi, të që më të të zëma, ti të motë, të e në pasitinë, dhe e kështë më për të ku më rangullë. Ti e ka pas keqe, keqe nuk të që më hoqe, edhe motër më nëzorë, po të keqe në shpirti ta, gotë më nëzorë normal, dhe e përëm për ty sara, për ty. Me ndove po një jetime, me ndove shumë, me ndove dhe kam jetime, falinderit shumë edhe zonjës, dantës, shumë falinderit dhe nga ju. Shumë falinderit. Shumë falinderit. Shumë falinderit. Për gjithësi është situatë, në? Për gjithësi, themi e mirë, themi vetëm zonën urale duhet në qikë në masë, kemi sa probleme me qalët dinore, lërërët për fiksojët dinore, presim e për turbë. Lërërë po vinë në do të fundit që janë? Edhe, asaj më bydhëm, kalëm dhe ndimat kanë të vonë normalisht edhe me tërthenje dhe sot pëndajnë prapë. Shqy që njerëzit janë normalizuar farë në një problem që në njështë. Këto dy ditë që është qiftatë,
kemi thënë që të vendë sobat, të arë poqara dhe mora, grunde t'i kam, gjitha pa problem. Kjo është. Qa të vendë sobat? Sobat punën me dru. Nga shumë mira, do vëdhëm se kemi edhe një partit fundit që kështë vënuar për shkak edhe të festave e këtyre edhe jarët 250 vjetë. Edhe janë pullarë. Kështu që dhe da zgjidhim për punë pak ditë, që të bëdhe me transportet gjitha, se shërërisht diçka që nuk shkon. Po, po me këto mërmetimet? Mërmetimet janë 12 pika në qytetë që kanë filluar. Kanë filluar. Shumë dhe qikë më mërë forës. Kemi ndjekur dhe ato shpit që janë të tërmetit parë në këto zonat rurale, kanë filluar një në rëndë për lecin, po dojë që kërritë më të mafë qëtë. Po është për periud dimni dhe problemet teknike në plejën, ashtu si që duhet, duhet vizetuar me për teknike dhe inxinjerët. Në të rritim të ngrive së vaqë të betonë dhe qikëtërës të vërë. Është qikëtërës. Ndërkohë ne sot kemi kalu një të të vendime në qeveri për procesin. Për gjitha ato halkët e parët procesit, se gjitha duhen adaptuar me kuadrin e gjendjes emergjensës edhe me nevojën për t'i bërë shpejt, se s'pun t'y në procedura tradicionale, po ndërkohë duhet t'jene edhe maksimalisht transparente edhe garantojnë gjithë procesin e rindërtimit me cilësi. Se sfida është që t'i sjellim në situatë më të mirë se ç'ishim përpara, për ndryshe ç'a kuptimi ka. S'po i them Marianës që si ju shpia në raport dhe që kishe se është më mirë, më thanë. Por të rast, umbja është tjilë që bëhet këtë pyetje, po ajo gjë që vlen për gjithë është që ta bëjmë më mirë se ç'ishte. Ndërkohë po bëjmë edhe projektet e shkollave spitale, edhe besoj që ato do t'i kemi në funksion në fillim të shtatorit, po fillon shkolla. Ky është qëllimi. Ti shkon në shkollë, më vëjë... A, e mbaru shkollën? Ka mbaru profesionalën, për drogi. A, mbaru profesionalën, bravo. Bravo shumë. E jem punë? Ja, po kam mbaruar shkollën profesionale, tani do ta shoh. Kollaj, se ta që kam mbaruar shkollën profesionale, shkollën. Mariana, e ka marrë vetëm, është një vështë. Është një Mariana, është. E ka marrë vetëm, është. E ka kardu në qikë dhe. Ndori në Romenia, ma pika dhe. Kjo është kreda, ishte nga jetë dytë këtë? Jetë dytë poshtë. Jetë dytë. Sa orë që ndrova dhe poshtë? Kam kohë gjatë që rjetë për bërë gjavës këtë. Jo, në ngërba sandejden, dhe gjatë. 13 orë. 13 orë. Në nëzori e i bashkë më të djallë. Luanin e lëvë, e falëndarë shumë. Kërë gjatë. E doni kërë që punë. Që ti ke në jetë. Ajo është herë jo. Bashkë me e viramën që i prumë dimë. Po. Dimë sa të sama shpejtë. Bravo. Shumë në të teje. Zemër. Që është mirë, ne do jemi pranë, për gjitha gjërat Dajna është ka që detyrë personale dhe ndjejë gjithë familjet dhe Dajna në kemi si edhe në në Terezën e Vogël brënda qeverisë, që në ndjejë, jore e falim ndjejë që shumë dhe jure. Në kapë, në kapë. Një pakën të ndërë, një pakën të ndërë, një pakën të ndërë, një pakën të ndërë.
Perfekte, falem dirit, perfekte, falem dirit.